Ndërkohë që një grup i qytetarëve, sigurisht familjarë të aksidentuarve, kanë shkuar drejt zyrave të kompanisë Besa. Autobusi i cili është djegur dhe i cili është aksidentuar, mendohet të jetë pra është i kompanisë i kësaj kompanie dhe familjarët janë grumbulluar aty për të marrë sigurisht informacione për më të dashurit e tyre sepse ka shumë prej tyre të cilët ende nuk dinë asgjë për fatin e familjarëve të tyre dhe presin konfirmim nga ana e kompanisë, ndërkohë që disa media kanë publikuar edhe listën me emrat të personave të cilët mendohet që janë viktima në këtë aksident tragjik. Ndërkohë që është kjo lista e publikuar me emrat e personave, e publikuar kjo nga disa media në Maqedoninë Veriore. Janë shumica prej tyre pra ashtu siç u tha dhe më herët të komisisë shqiptare me Mehdi Kadriun 1967, Shirok Muhsin 1989, Lupço Zafirov, Luan Ahmeti 2017, Gjihan Ahmeti 1985, Alban Ahmeti 2017, Avni Ahmeti 1985, Ibrahim Rustemi 1967, Fevzi Rustemi 1971, Alejna Amedi 2000, Halime Fizullahu 1971, Hamie Haliti 1970, Nermie Haliti 1968, Sumeja Brava 1994, Najdi Abdulloska 1950, Albina Beluli 1998, Gazmen Dukali 1994, Hatice Islami 1960, Mejide Iseni 1958, Hamdi Iseni 1962, Almira Ramanovska 1984, Enis Ramanovski 1980, Rabia Sali 1960, Zilia Mustafovska 1973, Sade Mustafovski 1971, Belma Jahi 2014, Ramiz Jahi 2001, Fikri Iseni 1982, Anisa Iseni 2007, Razie Jahi 2009, Anesa Muajeri 2004, Ergin Jahi 2007, Omer Jahi 2010, Erda Muajeri 2006, Ayla Jahi 2007, Sinije Jahi 1986, Amjet Jahi 1976, Medina Lutfiu 1996, Lulzim Suleimani 1995, Shefia Osmanova 1958, Alia Fera 1998, Jehona Sali 2000, Zulejha Jasharovska 2005, Elmedin Pajazitovski 2005, Gjula Jasharovska 1972, Gjulizarka Pajazitovska 1973, Ilmia Jasharovska 1999, Ebip Pajazitovski 1972, Visar Aliti 1998, Minir Jasharovski 1971 dhe Orhan Aliti 1976. Është kjo lista pra e personave të cilët mbetën të vdekur nga aksidenti tragjik afër Sofjes së Bullgarisë, autobus ky i cili po vinte nga Turqia për në Shkup, për në Maqedoninë Veriore, shumica prej tyre ashtu siç kemi lexuar edhe emrat të përkatësisë shqiptare, një tragjedi e madhe kjo, një aksident me përmasa të mëdha,